Ditën e sotme, institucioni prefektit Korç ka zhvilluar analizën vjetore të këtij institucioni, ku kanë qenë të pranishëm nën prefektët e qarkut, si dhe punonjës të këtij institucioni. Prefekti i qarkut të Korçës Nertil Jole, në fjalën e tij është ndalur tek punët e realizuara gjatë vitit 2023, ndërkohë që ka kërkuar për vitin në vijim bashkëpunimin e institucioneve të tjera në realizimin e kërkesave në shërbim të komunitetit. Në tërë gjërsinë e vet, kuadri i realizimit edhe i arritjeve i problematikave, po pa tjetër ajo që ka dhe rëndësi i atyre aspekteve që do duhet të përmirësohen në vazhdimësi, sigurisht dhe nën prefektët për territoret që kanë supervizim dhe administrim dhe mbikëqyrje si pas jurisdikcionit të tyre do t'japin një panoramë edhe konsiderat jo vetëm për atë që është realizuar, por edhe se si mund të nxitet më mirë një ndërveprim institucional si pas shumë sektorve dhe fushave për territoret që kanë përgjegjësi, menaxhimi i emergjencave verore, po edhe atyre dimrore, krahasimisht me vitet pararendse. Besoj që gjithë jemi koshient që kjo është një punë në progres edhe gjithmonë ka vend për përmirësim, po e rëndësishme është që statistikisht kemi arritur rezultate më të mira, edhe gjithmonë e më mirë është duke u konsoliduar një shërbim në këtë drejtim për të garantuar një infrastrukturë pa problematike. Sekretarja e përgjithshme prefekturës, Ornela Bena, është dalur më gjërësisht në të gjitha punët e realizuara nga ky institucion, përfshiktu ato të task forces, të emergjencave civile, si dhe kontrole të shumta të realizuara gjatë sezonit turistik. Në fund të kësaj analize, prefekti i qarkut Korç, Nertil Jole, ka shprehur bindjen se me angazhim të përbashkët do të ketë arritje të pritura nga qytetarët.